Mirëmbrëma dhe njëherë nderuar shikues, në edicionin qendror informativ live në News24 në studio jam sërish me kolegun Edvin Paruca. Mirëmbrëma dhe njëherë Paruca. Mirëmbrëma Ola, jemi me Ola Bruko në këtë edicion ndër të tjera do të ndjekim. Nga Parlamenti, Kryeministri Rama ftoi publikisht presidentin e vendit të thotë arsyet e refuzimit për mos dekretimin e Sandër Leshit si ministër i brendshëm. Kreu i qeverisë la disa ditë kohë Metës për të reflektuar rreth vendimit. Kryeministri Rama prezanton Sandër Leshin në Ministrinë e Brendshme pasi e emëroi me vendim qeverie në postin e zëvendës ministrit. Më herët Parlamenti votoi në seancë të jashtëzakonshme shkarkimin e Fatmir Xhafait, i cili u pa i qeshur teksa qëndronte i ulur në karrigen e Tahirit. Pas më shumë se një viti që kreu i shtetit mbante në sirtar propozimin e kryeministrit Rama për kreun e shërbimit informativ, Meta ka dekretuar Elidon Bendon në krye të shërbimit. Bendo qëndron në këtë detyrë si komanduar që prej dorëheqjes së Vishuajazit. Pas përfundimit të ekspertizës mjeko-ligjore, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka autorizuar tërheqjen e trupit të pajet minoritarit Konstantino Kacifas. Familjarët e 35 vjeçarit janë nisur drejt Tiranës për të tërhequr nga morgu trupin e të ndjerit. Ceremonia mortore pritet të kryhet ditën e njëjtë në Bularat. Autori dyshuar për vrasjen e Milano Boçit dhe plagosis së shokut të tij Melvin Disha janarin e këtij viti në Tiranë mohon autorsinë. Hektor Xheçuka u arrestua pas 6 muaj hetimesh dhe dyshohet se është vrasës me pagesë. Shtetet e Bashkuara mbajnë sot zgjedhjet për Kongresin Amerikan, të cilat konsiderohen si një test për presidencën e Donald Trump. Sondazhet favorizojnë demokratët, të cilët janë përfaqësuar në fushat nga ish-presidenti Obama. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani gjërësisht. Kryeministri Edi Rama ka sulmuar presidentin e Republikës Ilir Meta pasi ky i fundit refuzoi të dekretonte Sandër Leshin ministër të brendshëm. Në parlament Rama foli për krisje kushtetuese e cila rrezikon të përshkallëzohet në thyerje. Për kreun e qeverisë, kreu i shtetit ka bërë shkelje të kushtetutës pasi tejkaloi kompetencat. Megjithatë Rama la një derë të hapur për reflektim nga presidenti i Republikës. Pritshmëria e publikut për përshkallëzim të konfliktit Rama-Meta e ngritur nga vetë kryeministri kur lajmëroi se nuk mbaron me kaq, nuk u shpërblye plotësisht në kuvend. Tonet e fjalës së Ramës kaluan nga krisja kushtetuese qeveri presidencë tek shpresat për reflektim të këto dyja palët për zgjidhjen kushtetuese të rastit të Sandër Leshajt. Krisja në këtë rast nuk është personale, as politike. Krisja është kushtetuese. Dhe ne që jemi këtu, mishërimi i vullnetit popullit sovran mes dy raundave zgjedhore do bëjmë çmos në radh parë për ta ngjitur në radh parë. Uroj që të gjejmë nga ana e presidentit të Republikës dëshirën dhe durimin për të mos e çuar krisjen në thyerje, që sigurisht nuk do jetë fundi i botës. Shefi i ekzekutivit lexoi arsyet që rendisë presidenti për vendimin refuzues për dekretimin e general Sandër Leshit, duke ftuar më pas Metën të thotë publikisht arsyet e oponencës. Presidenti i Republikës, në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, në mbështetje të kushtetues, nuk krijoi bindjen e plot për t'i dhënë besimin e tij kandidaturës së zotit Sandër Leshaj si ministër i brendshëm. Mirë se të vi zoti president dhe të na rrëfej me dyert mbyllura, të hapura, vetëm me ne apo bashkë me gjysmën e familjes son politike këtu në parlament, gjithçka që e ka mbajtur për brenda me shumë gjas pa arritur do të ma thot as mua në sy. Po mos qoftë ajo që më ka thënë mua. Larg qoftë. Duke thënë se asnjëherë nuk është bërë përpjekje për të sfiduar autoritetin e presidentit, Rama zbuloi se për Sandër Leshin, kreu i shtetit, kishte kërkuar informacione edhe nga zyrat e panjohura më parë. Dhe s'ka mas sot asnjë objeksion pse për general Sandër Leshin u kërkuan letra pas tërtije si për asnjë ministër në historinë e Republikës, në adresa të pa vizituara ndonjëherë më parë nga postieri i presidencës. Madje e falenderoj edhe publikisht presidentin për hulumtimin tejet skrupulos të skaluarës së largët dhe të afërt të ministrit brendshëm që ai la pa dekretuar, pavarësisht pastërtisë aq të stërvërtetuar të figurës tij,
sa një mendje e keqe mund të thotë, ore mos është pikërisht kjo pastërti kaq skënderbegase që shqetëson Ilir Metën. Rama ditët e fundit ka përkufizuar politikën një lojë shahu, e për të mos e quajtur të mbyllur përballjen me Shamat, Rama i la disa ditë presidentit Ilir Meta për të reflektuar. Dhe do t'i japim ca ditë kohë, jo vetëm presidentit Republikës që ta bluaj këtë çështje dhe të punoj për të krijuar bindje të plot, po dhe vetes për të hedhur hapin tjetër. Për të forcuar qëndrimin e tij se kushtetuta detyron presidentin e Republikës të dekretoj propozimin e kryeministrit për ministër, Rama kujtoi vendimin që Bujar Nishani mori për të dekretuar Fatmir Xhafën si ministër të brendshëm, pavarësisht qëndrimit të tij kundër. Sandor Leshi zyrtarisht është drejtuesi i Ministrisë së Brendshme edhe pse posti që u caktua me vendim të qeverisë është ai i zëvendës ministrit. Qeveria mori vendimin pas refuzimit të presidentit të Republikës për ta dekretuar Leshin. Kryeministri Rama është të treguar i kujdesshëm që të ishte prezent në kalimin e detyrës. Odiseja për emërimin e Sandor Leshit në drejtimin e Ministrisë së Brendshme pas refuzimit për dekretim nga ana e presidentit të Republikës mori fund me vendimin e qeverisë. Ekzekutivi në një mbledhje jashtëradhe vendosi që Leshi të emërojë në postin e zëvendës ministrit, por me kompetencat e drejtuesit të këtij dikasteri. Fotografia e ditës e kryeministrit Edi Rama para ditën e kësaj të martëje e tregonte atë teksa shtrëngonte duart me Leshin, pasi vendimi ishte bërë publik. Prezantimi zyrtar u bën në Ministrinë e Brendshme në ambientet e së cilës i pari mbërriti Fatmir Xhafaj, e më pas së bashku kreu i qeverisë dhe drejtuesi de facto i ministrisë Sandor Leshi. Në ato pak minuta brenda ministrisë është bërë kalimi i detyrës nga Xhafaj tek Leshi me bekimin institucional të kryeministrit Rama. Pjesë e dorëzimit të detyrës ishin edhe 4 zëvendës ministrat e tjerë dhe drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu. Më pas kryeministri dhe ish ministri dolën së bashku, ndërsa Sandor Leshi vijoi ditën e parë të punës. Në kushtet e krijuara mbeten disa pikpyetje mbi pozicionin vendimmarrës të zotit Leshi në mbledhjet e ekzekutivit shqiptar, apo edhe përfaqësimit të tij në seancat parlamentare. Në dalje askush nuk foli për mediat, por fakti është që uniformat blu tashmë e kanë një drejtues të ri, edhe pse nuk arriti të merrte mbështetjen institucionale të kreut të shtetit përmes dekretit presidencial. Më herët në seancën e jashtëzakonshme plenare, ku vendi votoi dekretin e presidentit të Republikës Ilir Meta për shkarkimin e Fatmir Xhafës nga posti i ministrit, ndërkohë që vetë Xhafa i ulur në rreshtat e fundit të sallës, ku më parë ulej Sajmir Tahiri, ka votuar për shkarkimin e tij. Mbyllet votimi 75 asnjë kundër asnjë abstenim. Do të komunikojmë tani live me kolegët në Zërin e Amerikës. Përshëndetje me njëherë me kolegen Menada Zaimi. Mirëmbrëma Menada. Mirëmbrëma Ola. Si po shkon në nisje të bisedës tonë? Si po shkon procesi zgjedhor dhe cilat janë shanset e secilës palë për të fituar? Në Shtetet e Bashkuara Ola po votohet sot për përfaqësuesit e Kongresit me një elektorat të ndarë thellësisht, fal dëgjues përdorur gjatë fushatës zgjedhore fokusuar tek shpreha ne kundër atyre. Kjo do të jetë një garë fort që mund të ndryshojë balancën e pushtetit në Washington dhe nëse ndodh kështu me shumë gjasë dhe 2 vitet e ardhshme të presidencës Trump. Gara zhvillohet për 435 vendet e dhomës përfaqësuesve plus 35 nga 100 vendet e Senatit Amerikan ose 1/3 e tyre, si dhe për 36 nga 50 vendet për guvernator shteti. Përpara ditës votimit janë hedhur 36 milion vota, në atë që njihet si votimi parakohshëm, një shifër kjo më e lartë se në 4 vite më parë, në të paktën 25 shtete dhe Washington DC-n. Sondazhet e opinionit publik dhe analizëve sugjerojnë se demokratët, të cilët përfaqësojnë opozitën në Shtetet e Bashkuara, kanë një avantazh në betejën për kontrollin e dhomës përfaqësuesve. Demokratët janë të favorizuar për fituar më shumë vende të dhomës së ulët Kongresi se sa kanë aktualisht. Atyre u nevojitet një fitore përgjithshme për 23 vendesh për të rimarrë shumicën në këtë dhomë, por pjesëmarrja në zgjedhje do të jetë një faktor i rëndësishëm nëse demokratët shpresojnë të rimarrin kontrollin e dhomës përfaqësuesve. Nga ana tjetër, republikanët kanë besim se do të ruajnë shumicën e brisht që gëzojnë në Senat. Republikanët i kanë varur shpresat tek presidenti Donald Trump, mbështetja që ai ka siguruar tek përkrahasit e tij në mënyrë që të ruajnë avantazhin e ngushtë që gëzojnë në Senat. Bëhet fjalë për 51 vende që kanë aktualisht nga 100 gjysej, ndërkohë që demokratët kanë 49 vende. Nga 35 vendet Senatit për cilat po votohet sot, demokratët kanë aktualisht 26 prej tyre dhe republikanët 9. Historikisht republikanët kanë një pjesëmarrje më të madhe në votimet për Kongresin që përkojnë me mesin e mandatit të presidentit.
Por, sipas analizëve në përgjithësi, në zgjedhjet e mesit mandatit, partia e presidentit nuk del mirë me rezultate. Por, nëse parashikimet e sondazheve dalin, të dyja palët do të kenë diçka për të gëzuar, Ola. E kuptoj, ndërkohë, pse presidenti Trump me nada i ka vlerësuar këto zgjedhje si një referendum për të dhe duhen parë në fakt ato si të tilla? Po, duhet që jenë pa frikë si të tilla, edhe vetë presidenti sikurse ju e thati ishe si referendum për agjendën e tij, me të cilën fitoi zgjedhjet në vitin 2016, dhe këto janë mjaft kritike për përballjen e radhës presidenciale të vitit 2020. Presidenti Trump beson se prej vitit 2016 populariteti i tij është rritur ndjeshëm, gjë që sipas tij do të ndihmojë shumë dhe republikanët gjatë procesit. Ka disa çështje të rëndësishme në pritje që lidhen me politikat e kujdesit shëndetësor, betejë tregtare. Votuesit amerikanë do të tregojnë me vot nëse janë pro apo kundër qasjes presidentit për çështje si imigracioni. A mjaftojnë ata thjesht me faktin që zoti Trump i është përmbajtur premtimeve, por dhe mënyrës se si ka shkuar deri tek vendimarrja dhe si janë përgjigjur të vetët të republikanët kësaj agjende. Debati më i fundit lidhet me karavanin e imigrantëve që po i afrojnë kufirit vendit me Meksikën. Zoti Trump i ka kritikuar demokratët, Ola, lidhur me imigracionin gjatë fushatës, i ka akuzuar ata se duan të ftojnë karvane imigrantësh të palishëm njëri pas tjetrit në Shtetet e Bashkuara, por kjo sipas tij nuk ka për të ndodhur. Demokratët kanë angazhuar figura të një profili të lartë politik, përfshi këtu ish presidentin Barack Obama, për të rritur shanset përfitore, si dhe për të kundërshtuar qasjen e administratës Trump rreth kësaj çështje, imigracionit. Në një fjalim të tij, fushatës, zoti Obama e ka cilësuar si marifet politik dërgimin e trupave në kufi të vendit me Meksikën. Është kjo dhe shumë çështje të tjera për cilat sot amerikanët do të flasin me votë. Kuptoj, ndërkohë, cilat janë problemet me cilat mund të përballen potencialisht këto zgjedhje? Në sipërfaqe ka dalë problemi i manipulimit të votës. Megjithëse fenomeni është jashtëzakonisht i rrallë në Shtetet e Bashkuara, presidenti Donald Trump paralajmëroi një ditë më parë për atë që e quajti votimi palishëm gjatë zgjedhjeve për Kongresin, duke risjellë një temë në fakt të njohur, të cilës ai dha shumë vëmendje gjatë zgjedhjeve presidenciale të vitit 2016. Në një postim në Twitter dje, ai shkruante se zyrtarët e zbatimit të ligjit janë njoftuar të ndjekin nga afër çdo votim të palishëm që mund të ndodhë në zgjedhjet e sotme apo që mund të kenë ndodhur në votimet paraprake. Përveç kësaj, studiuesit e zgjedhjeve dhe ekspertët anemban pajtohen se nuk ka prova për mashtrim të gjerë me votën, qoftë nga shtetasit apo jo shtetasit. Cilat janë pritshmëritë me nada për pjesëmarrjen e votuesve të rinj, duke patur parasysh që në dekadën e fundit shifrat e pjesëmarrjes së tyre kanë qenë mjaft zhgënjyese? Betet shihet pjesëmarrja e tyre, Ola, nëse palët politike kanë arritur të thrasin kësaj grup moshe, entuziazmit, sinergjisë që ajo përfaqëson për të mbledhur në kutitë e votimit. Në vitin 2014, më pak se 20% e votuesve të rinj votuan, pjesëmarrja më e ulët ndonjëherë, krahasuar me rreth 40% popullsisë përgjithshme. Kjo sipas të dhënave zyrtare. Ky trend ka pak gjasa të ndryshojë, por ka disa shenja pozitive për demokratët, të cilat në fakt tentojnë që të tërheqin këtë grup mosh, pra votuesit e rinj, më shumë se sa republikanët. Regjistrimi për të votuar në mesin e të rinjve është rritur, sipas gjetjeve të sondazheve të kohëve të fundit, më shumë të rinj thonë se planifikojnë të votojnë këtë vit, sesa në 2 zgjedhjet e fundit, gjë që mund të paralajmëronte edhe një numër më të lartë të votuesve të kësaj grup moshe në dekada. Megjithatë, të rinjt i kanë zhgënjur pritshmëritë në të shkuarën, madje edhe kur ata janë shfaqur dukshëm mjaft entuziast përpara procesit. Menada Zaimi, faleminderit. Ju uroj punë të mbar në vazhdim. Partia Demokratike e cilëson Sandor Leshin si një ushtar të kryeministrit Rama, që sipas Edi Palokës është emëruar për të mbrojtur nga arrestimi Vangjur Zhdakon. Nënkryetari i Partisë Demokratike tha se general Leshi mund të vërtetojë se nuk është një kukull vetëm nëse nuk pengon arrestimin e kryebashkiakut të Durrësit. Parlamenti i hapi sot rrugën drejtimit Ministrisë Brendshme nga një tjetër ushtar i Edi Ramës, fundit cilit do t'jetë i njëjtë shërbëtor i një kryeministri peng i krimit organizuar. Sandor Leshaj nuk ka për ta luftuar dot krimin, sepse pushteti politik i shefit tij varet nga blerja e votës
nëpërmjet bandave dhe krimit organizuar. Sa ndërdheshaj është produkt i një qeverie ilegjitime që qëndron pushtet me të paktën 15 mandatet blera. Sa ndërdheshaj nuk do ta luftoj krimin që ble vota për të, sepse Edi Rama e ka emëruar atje për të mbrojtur nga arrestimi menjëhershëm Vangjus Dakon, simbolin e blerjes pushtetit politik të Edi Ramës nëpërmjet krimit organizuar. Sa ndërdheshaj e ka shumë të thjesht të provoj sot se nuk është një kukull. Ai nuk duhet pengoj arrestimin e Vangjus Dakos. Në Shqipëri nuk ka për të patur as drejtësi, as luftër kundër krimit dhe as një zhvillim normal pa u ndërshkuar krimi elektoral që mban në pushtet qeverinë ilegjitime të Edi Ramës. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka dekretuar ndërkohë emërimin e Helidon Bendos në krye të Shërbimit Informativ Shtetëror. Vendimi i Metës ka ardhur fiks një vit pas propozimit të Ramës për të emëruar Bendo në krye të institucionit më të rëndësishëm të sigurisë në vend. Helidon Bendos vëndson në këtë detyrë Visho Ajazilikën, i cili drejtoi Shërbimin Informativ Shtetëror për 5 vite me radhë. Teksa refuzoi dekretimin e sa ndërdheshit si ministri i brendshëm kreu i shtetit Ilir Meta, ka bërë lëvizjen e radhës surprizuese. Ai ka firmosur dekretin për emërimin e Helidon Bendos në krye të Shërbimit Informativ Shtetëror. Lëvizja e presidentit ka zënë mat kryeministrin, kuvendin por dhe mediat. Dekretimi erdhi pikërisht ditën që Helidon Bendo doli përpara Komisionit të Sigurisë për buxhetin e shish për vitin 2019. Firma e Metës vjen fiks një vit pasi Helidon Bendo u propozua nga kryeministri Rama. Për një vit, presidenti Meta kishte hezituar të firmoste propozimin e kreut të qeverisë, pa dhënë asnjë arsye të qartë. Deri në 6 nëntor, Helidon Bendo drejtoi shish si drejtues i komanduar. Tashmë zyrtarisht ai është pasardhësi i Visho Ajazilikës. Visho Ajazilika i paraqiti dorëheqjen kryeministrit Rama më 30 tetor të 2017-s, pa dhënë ndonjë motivacion. Pak muaj më vonë, pikërisht në dhjetor, Rama e propozoi Likën si ambasador të Shqipërisë në NATO, propozimi i cili u pranua nga presidenti Ilir Meta. Duke parë diskutimet e ditëve të fundit, mbetet për të zgjidhur vetëm ngërçi për ministrin e ri të brendshëm. Me gjithë refuzimin e presidentit, kryeministri Rama nuk është tërhequr nga propozimi i tij. Ai ka bërë lëvizjen e tij duke emëruar sa ndërdheshin zëvendës ministër të brendshëm për me kompetencat e ministrit. Tashmë mbetet për të parë se kush do të lëviz gurin e radhës. Loja e shahut sapo ka filluar. Helidon Bendo është drejtuesi 10 i Shërbimit Informativ pas vitit 1990, nga Irakli Koçollarit deri tek Visho Ajazilika. Kronika në vijim na sjell në vëmendje kush e drejtoi institucionin më të mistershëm në Shqipëri. Shërbimi Informativ i Shtetit, institucioni më i mistershëm në Shqipëri, ka tashmë shefin e ri, të dekretuar nga presidenti Ilir Meta. Helidon Bendo është drejtuesi i 10 i shishit pas vitit 1990, kur organet e sigurimit të shtetit që funksiononin gjatë regjimit komunist u reformuan, duke u përshtatur kërkesave të shtetit ligjor. Kur në vitin 1991 u krijua Shërbimi Informativ Kombëtar, kryeministri Fatos Nano emëroi drejtuesin e parë, historianin Irakli Koçollari, me një karrierë të pasur në fushën e diplomacisë. Ai e drejtoi institucionin më pak se një vit, gati 10 muaj, deri në qershor të vitit 1992. Drejtori i dytë ishte Bashkim Gazidede, i emëruar nga Aleksandar Meksi. Ai ishte diplomuar në Fakultetin e Shkencave të Natyrës për matematikë dhe qëndroi për 5 vjet në krye të shikut, sikurse quhej asaj kohe institucioni. Pas formimit të qeverisë të shpëtimit kombëtar në vitin e mbrapsht 1997, në periudhën e kryeministrit Bashkim Fino, u komandua Astrid Kodra për t'ia lënë vendin Arben Karkinit deri në 21 gusht të vitit 1997. Me ardhjen e Partisë Socialiste në pushtet, kryeministri Fatos Nano emëroi pedagogun e fizikës Fatos Klosi, i cili qëndroi 5 vjet në detyrë. Gjatë kohës së Fatos Klosit ndryshohet emërtimi nga Shërbimi Informativ Kombëtar në Shërbim Informativ i Shtetit. Pasuesi i Klosit ishte Petrit Myftari, me komandim për një periudhë të shkurtër 3 mujore. Kujtim Hysenaj, një ish ambasador i Shqipërisë në Jugosllavi, do të ishte shefi radhës i shishit.
Hysena i vdiq gjatë ushtrimit të detyrës. Në vend të tij, kryeministri Fatos Nano emëroi Bahri Shaqirin, i diplomuar në Fakultetin e Drejtësisë të Universitetit të Tiranës. Shaqiri qëndroi për një periudhë 5 vjeçare deri në vitin 2012, e që përkoi edhe me kohën kur kryeministër ishte Sali Berisha. Më 8 gusht të vitit 2012, kryeministri Sali Berisha i befasoi të gjithë kur emëroi Visho Ayazi Likën në krye të Shishit. Kjo për faktin se ai kishte 2 pasaporta, shqiptare dhe një kanadeze. Edhe Visho Ayazi Lika ishte diplomuar për matematik si Bashkim Gazitete. Visho Ayazi Lika qëndroi në detyrë deri në tetor 2017, kur paraqiti dorëheqjen. Tashmë në krye të Shishit kemi drejtorin e 10 të tij, Helidon Bendo, i treti drejtues i diplomuar për matematik. Të ndalohen vendimarrjet në kuvend ku ka konflikt interesi. Apeli është bërë nga kryeparlamentari Gramoz Ruçi gjatë simpoziumit për konfliktin e interesit organizuar nga Kuvendi i Shqipërisë, cilët DKP-i dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë. Ruçi tha se ky simpozium duhet konsideruar si një pasqyrë për vetveten. Në kuvend duhet ndalohen kategorisht vendimarrjet me konflikt interesi midis deputetëve dhe akteve të votuara prej tyre. Por nëse dikush nuk mund ta përballojë dot standardet e ndershmërisë, atëherë le të zgjedhë të ngelet i ndershëm, pa qenë deputet, si thot një fjalë e urtë, kush nuk e duron të nxehtit, nuk duhet futet apo të rrijë në kuzhinë. Rreziku i konfliktit interesit asimetrik me nivelet e hierarkisë së funksionarëve publik. Megjithatë, goditja ndaj tij duhet të jetë asimetrike, sa më lart të ndodhin shkeljet, aq më të ashpër duhet jemi përshkelësit. Si para ligjit, ashtu dhe para moralit, jemi të gjithë barabartë. Prandaj, as mos fshihemi pas metaforave dhe as mos krijojmë metafora të reja. Në këtë betejë që po përshkallëzojmë dhe bindjet plot, sigurisht që kemi dhe kundërshtarë. Prej tyre dëshiroj të evidentoj perceptimet negative për deputet caktuar, që mund shtrihen lehtësisht për gjithë trupën legjislative dhe që dëmtojnë prestigjin dhe imazhin e kuvendit tërësi. Por më i madhi kundërshtar është politizimi ekstrem që i bëjmë kësaj çështje në debatin politik dhe ato parlamentar. Është e qartë që pushteti dhe qeverisja afrojnë mundësi dhe ushqejnë konfliktin e interesit më shumë se sa qenë janë opozit. Prandaj unë do të bëj thirrje që ta konsiderojmë këtë supozium si një pasqyrë ku të gjithë duhet shikojnë vetveten. Pas përfundimit të ekspertizës mjekoligjore për trupin e pajet të minoritarit Konstantinos Kacifas, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka firmosur për dorëzimin e trupit familjarëve të tij. Autorizimi është firmosur nga prokurori që po heton këtë çështje, Njazi Seferi. Pas autorizimit nga Krimet e Rënda, familjarët e minoritarit grek që mbeti i vrarë pas një shkëmbimi zjarri me forca speciale Renea janë nisur drejt Tiranës për të marrë trupin e pajet të 35 vjeçarit. Varrimi i Kacifas pritet të bëhet ditën e enjte, ndërsa mësohet se nga Greqia do të nisen disa autobus me përkrahas të familjes për të marrë pjesë në ceremoninë martore. Minoritari Kacifas mbeti i vrarë më 28 tetor në bularat të Gjirokastrës. Trupi i tij u dërgua në morgun e Tiranës, ku një grup prej 4 ekspertësh të Institutit të Mjekësisë Ligjore kryen ekspertizën, ndërkohë pritet që rezultatet e ekspertizës të bëhen publike nga Krimet e Rënda. Autori i dyshuar për vrasjen e Emiliano Boçit dhe plagosjes së shokut të tij Melvin Disha janarin e këtij viti në Tiranë mohon autorsinë. Hektor Çecuka u arrestua pas 6 muajsh hetime dhe dyshohet se është vrasës me pagesë. Po kthehej në Shqipëri legalisht ashtu si qiku disa javë më parë, i sigurt se policia nuk do të binte në gjurmë të krimeve të tij, por agentët kishin muaj që po e gjurmonin duke e konsideruar si një person shumë të rrezikshëm dhe vrasës me pagesë. 30 vjeçari Hektor Çecuka, ose i njohur ndryshe me emrin Tori, u prangos nga policia në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës, me akuzën e vrasjes së Emiliano Boçit dhe plagosjen e Melvin Dishës në janar të këtij viti në Tiranë. Emri i tij lidhet me disa ngjarje kriminale në vend ende të pasbardhura,
por policia ka në dorë prova shkencore të zbuluara në vrasjen e janarit në Tiranë, të cilat mund ta lënë në burg 30 vjeçarin. Një dhënë e rëndësishme e përftuar nga arrestimi ishin edhe 2 aparat celular të Xhexhukës, të cilët do të kalojnë në filtrin e ekspertëve për të zbuluar komunikimet e të dyshuarit si killer, si edhe vendodhjet e tij në disa data të caktuara, ku dyshohet se ai ka kryer vepra penale. Burime nga policia than për News24 se 30 vjeçari jetonte në kryeqytet në një banesë me qera, në zonën e 21 dhjetorit. Nga vëzhgimet e saj në këto 6 muaj, policia ka zbuluar se Xhexhuka udhëtonte shpesh në vendet e rajonit, më së shumti në Kosovë dhe në Greqi, ku në të gjitha rastet kalonte pa u regjistruar në sistemin Teams. Ai dyshohet se është pjesë e një grupi kriminal me aktivitet në Tiranë e Durrës. Megjithatë do të jenë hetimet e mëtejshme që do të zbardhin edhe të shkuarën e errët të tij. Para uniformave blu, Tori Xhexhuka ka qëndruar i ftohtë dhe i heshtur, duke mohuar të jetë autori vrasjes së Emiliano Boçit. Ai ka refuzuar të merret në pyetje dhe ka kërkuar ndihmën e një avokati. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur edhe në shkurt të 2015-s, kur u arrestua në pikën e kalimit kufitar 3 urat nëpërmet, ku u ndalua nga policia për një plagosje. Në atë kohë, autorësia e tij nuk u provua dhe ai u la i lirë. 3 persona janë arrestuar, një është shpallur në kërkim dhe ndaj 5 të tjerëve janë ekzekutuar masat e sigurisë në kuadër të operacionit Silent nga policia e Durrësit. Grupi falsifikonte dokumenta duke ulur vitin e prodhimit mjeteve dhe më pas i zhdoganonin me vlerë shumë të ulët monetare. 3 doganier janë pezulluar nga puna në doganën e Durrësit, së bashku me 2 agjentë doganor të një shoqërie tregtare në portin e Durrësit. 3 persona të tjerë janë ndaluar në rolin e sekserit. Gjatë operacionit të koduar Silent, policia ka arrestuar 3 sekserët. Edicioni 29 vjeç, Qanika Smoli 32 vjeç dhe Glodian Sulaj 35 vjeç. Gjithashtu policia ekzekutoi masat e sigurisë ndaj 5 personave, ndërkohë që një person tjetër me inicialet GS është shpallur në kërkim. Personat e mësipërm, pas një hetimi disa mujor, ka rezultuar se kanë zhdoganuar automjete në mënyrë krejtësisht të parregullt. Shitasit e mësipërm në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë sjellë mjete nga jashtë vendit në vendin tonë, duke falsifikuar dokumenta dhe kanë ulur vitin e prodhimit dhe i kanë zhdoganuar. Sipas burimeve policore, bëhet e ditur se në këtë mënyrë vlera e zhdoganimit të mjeteve ka qenë më e ulët në vlera monetare se vlera normale, e bazuar në vitin e saktë të prodhimit të tyre, ndërkohë që materialet i kanë kaluar prokurorisë së Durrësit. Po ashtu është ndaluar ushtrimi i përkohshëm i veprimtarisë së shoqërisë tregtare, e cila funksiononte si agjenci doganore për këto automjete. Përfshihet nga zjarja automjeti i shefit të policisë së burgjeve në burgun e Drenovës. Makina e Adriatik Parisit ishte e parkuar në garazhin e shtëpisë dhe nga flakët është dëmtuar dhe një pjesë e garazhit. Policia ka shkuar në vend ngjarje dhe ka nisur hetimet, por ende nuk dihet nëse ngjarja ka lidhje me detyrën që ka patur Parisi apo zjarri ka qenë aksidental. Pak orë më parë në krye të policisë burgut në Drenov u emërua Kamber Hoxha. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve kishte urdhëruar shkarkimin e Adriatik Parisit për shkelje të kompetencave në detyrë, ndërkohë që ndaj tij kishte edhe mas disiplinore. Kreu i Demokratëve Lulzim Basha dhe kreu i grupit parlamentar socialista Uland Balla vazhdojnë në gjykat betejën për akuzën e shpifjes për çështjen e Toyota Yaris, brenda të cilave u gjetën 3.4 milion euro. Këtë të martë u zhvillua seanca e radhës pa praninë e medjave, ku as Balla dhe as Basha nuk ishin të pranishëm. Gjatë fjalës së mbrojtjes para trupës gjykuese, avokati i Bashës u shpreh se nuk ka prova apo dëshmi për të mohuar akuzën e bërë nga kryedemokrati se përket çështjes së 3.4 milion eurove në Toyota Yaris dhe për këtë arsye kërkon rrëzimin e kërkesës së Ballës dhe pafajësi për klientin e tij. Ndërsa avokati i Ballës kërkoi më shumë kohë që të njihej me provat e reja të paraqitura në seancë. Seanca e radhës mes 2 politikanëve do të zhvillohet më 20 nëntor. Gjykata e apelit për krimet e rënda ka përfunduar shqyrtimin e ankimimit të 9 të pandeurve të dosjes Lazarati 2 të akuzuar për vrasjen e efektivit të Reneas Ibrahim Basha në vitin 2015. Trupa gjykuese ka shtyrë seancën për në datën 20 nëntor për shpalljen e vendimit përfundimtar ndaj tyre. Grupi Lazarati 2 i përbër nga 11 persona më 14 maj ka apeluar vendimin e dënimit për akuzën e vrasjes së efektivit në qershorin e 2015-s. Gjykata e shkallës së parë për krimet e rënda dha ndaj tyre
2 burgime të përjetshme për 2 kokat e grupit Albiona Aliko dhe Bajram Boçi, ndërsa për të gjithë anëtarët e tjerë dhanë në total 150 vite burg. Gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë për paketën fiskale të vitit 2019, Ministri Financave Arben Ahmetaj u shpreh se disa sipërmarrës rezultojnë të regjistruar si persona fizik që gjenerojnë të ardhura deri në 2 milion euro, por paguajnë taksa më pak se qytetarët. Ligji i ri nuk do ta lejojë këtë, pasi një person mund të pajiset vetëm me një nipt të vetëm, duke penguar në këtë mënyrë coptimin e xhiros dhe shmangjen e taksave. Qeveria synon të lehtësojë akoma më shumë biznesin me paketën fiskale të vitit 2019. Ministri i Financave Arben Ahmetaj gjatë raportimit për risitë e paketës në Komisionin e Ekonomisë u shpreh se janë disa sipërmarrës të cilët shmangin taksa edhe pse realizojnë të ardhura me xhiro mbi 2 milion euro. Ahmetaj tha se nuk do të lejohet më që bizneset të copëzojnë aktivitetin e të regjistrojnë me nipte të ndryshme, me qëllim uljen e xhiros dhe pagesën modeste të tatimit mbi fitimin. Ka një klasë intelektualesh që do diskutojmë në detaje, që e kanë të ardhurën 2 milion euro dhe kanë përfituar nga logjika zero e tatimit e personave fizik. E dini që ka kompani që e kanë të ardhurën 2 milion euro dhe nuk paguajnë asnjë lek, do ta korrigjojmë tani. Ndërsa kryetari i Komisionit e Ekonomisë Erion Braçe ftoi opozitën që të ishte e pranishme në diskutimet për buxhetin. Nuk kam se të mos ta ftoj opozitën që të bëhet pjesë e një debati profesional këtu në Komisionin e Ekonomisë, por për të vërteta. Për të vërteta. Për gënjeshtra, ky vend është i veleritur nga mëngjesi deri në darkë. Deputeti socialist Erion Braçe kërkoi që të verifikohet edhe mënyra se si taksohen disa deputetë të Kuvendit të Shqipërisë që rezultojnë me fitime të mëdha, por që nuk paguajnë të gjithë taksat. Kryedemokrati Lulzim Basha në vijim të takimeve të tij me qytetarët i ka njohur ata me alternativat qeverisëse të Partisë Demokratike. Nga Maliqi i Korçës, Basha u ka premtuar banorëve rritje të pensioneve, parat për të cilat sipas tij do të gjenden tek dhënia fund e abuzimit me tenderat, ndërsa ka cilësuar si sfidë ringritjen e sektorit të bujqësisë. Ringritja e bujqësisë mbetet sfida kryesore e qeverisjes nga Partia Demokratike. Nga Maliqi i Korçës, ku takua me banorët, kryedemokrati Lulzim Basha tha se mbështetja e sektorit do të jetë në 3 shtylla: subvencionet direkte, investimet në infrastrukturë dhe mbrojtja e prodhimit vendas me tarifat doganore. Në rastin e bujqësisë, nuk ka nevojë të shpikim rrot. Politikat për të mbështetur bujqësinë funksionojnë njësoj, si në Europë, edhe në ato vende të Ballkanit, edhe të fqinjet tanë, te Maqedonia dhe te Kosova. Por nga do të vinë këto financime sipas liderit demokrat? 100 milion euro do të harxoj vitin e ardhshëm po e lam, vetëm për 10 oligarkë Edi Rama. Vetëm për 3 inceneratorët, Arben Ahmetaj do të marri 22 milion euro për veten e tij, t'i fusin në xhepat e tij. Ne do t'i japim fund koncesioneve korruptive, që na e kanë çuar kilometri 25 milion euro. Pjesë e alternativës qeverisëse të opozitës është edhe rritja e pensioneve, parat për të cilat do të gjenden tek dhënia fund e abuzimit me tenderat, që sipas Bashës vetëm vitin e kaluar llogariten në rreth 500 milion euro. Ne do të nisim prej ditës tonë parë në pushtet ngritjen e pensioneve. Ngritja parë do të çojë në nivelin prej 200.000 lekësh dhe deri në fund mandatit pensioni minimal në Shqipëri do të jetë 250.000 lekë të vjetra për pensionist. Kryedemokrati i ftoi banorët e Maliqit të bashkohen opozitës për të bërë të mundur që vendin të mos e qeverisë pakica, por shumica reale e këtij vendi që përkrah projektet konkrete të opozitës për zhvillimin e vendit. Brenda muajit nëntor, trupat inspektuese do të pajisen me tableta dhe kamera duke rritur cilësinë e inspektimit dhe duke shmangur rastet e korrupsionit. Gjithçka është bërë me dije nga kreu inspektoratit qendror, Shkëlqim Hajdari, gjatë një takimi me anëtarët e dhomave të biznesit, kundër të tjera u prezantua rregulloria e re që parashikon kontrolle me dokumente standarde, listë verifikimi dhe duke u bazuar në metodologjinë e analizave të vlerësimit të riskut. Për të rritur cilësinë e inspektimit si dhe për të shmangur rastet e korrupsionit, Inspektorati Qendror do të pajisë me tableta dhe kamera trupat inspektuese. Lajmi u bë i ditur nga kryeinspektori i përgjithshëm Shkëlqim Hajdari gjatë një takimi me anëtarët e dhomave të biznesit, ku u prezantua rregulloria e re e Inspektoratit Qendror për përcaktimin e procedurës së inspektimeve.
Brenda muajit nëntor, do zëvendësohen laptopët dhe prindërit me një teknologji shumë të lartë të inspektimeve online, do zëvendësohen me tableta, të cilët do të kenë brenda edhe pajisjen për treguar vendodhjen e trupit të inspektimit dhe kamerën e cila do shërbejë që procesi i inspektimit fillimisht filmohet dhe pastaj të pasurohet nëpërmjet checklistave, gjithçka që shihet dhe dëruhet derisa akti administrativ të marrë formën e prerë këtu ose në gjykatë. Rregulloria e re parashikon kontrolle me dokumente standarde, listë verifikimi, duke u bazuar në metodologjinë e analizave të vlerësimit të riskut, por presidenti i Business Albania Luan Bregasi, teksa vlerësoi këtë rregullore, kërkoi më shumë rezultate në biznese. Tani ne duam rezultate, duam të shikojmë konkretisht në ndërmarrjet tona. Shifeni që edhe timi do t'i morë, ndoshta ka nevojë të futet në këtë barazën e një institucioni jo i frikshëm, domethënë. Është brenda të njëjtit institucion që vëgjoba kontrollon dhe përsëri vetë e njëjti institucion rikontrollon. Zëvendës kryeministri Asenida Mesi tha se kjo rregullore ka për qëllim kryesor standardizimin e proceseve të inspektimeve, si dhe kryerjen e inspektimeve të bazuara në rrezik. Për ju duhet ketë rëndësi, procesi i cili është i koordinuar me qëllim që inspektimet të bëhen në mënyrë të planifikuar dhe në mënyrën sa më transparente. Dy elementë shumë të rëndësishëm kur ecin pastaj tek pjesa e ndërgjegjësimit dhe edukimit, nga një ran ka nevojë biznesi të ndërgjegjësohet, të edukohet dhe të marrë njohuri bazë në lidhje me inspektimin, dhe nga ana tjetër trajnimi i trupave të inspektimit me qëllimin që t'i kemi ato trupa inspektimit, inspektor karrierët nëse mund t'i quajmë të tillë. Zëvendës kryeministria kërkoi mbështetjen e biznesit në denoncimin e çdo praktike korruptive që cënon apo pengon zhvillimin e mëtejshëm të sipërmarrjes. Në Universitetin Luarasi është mbajtur sot leksioni i hapur mbi figurën e John Kennedy. Studentët e Fakultetit Ekonomik në këtë universitet në udhëheqjen e pedagogut doktor Evarist Beqiri kanë diskutuar mbi aspektet e leadershipit ish presidentit amerikan. Universiteti Luarasi vazhdon të ndjek traditën e zhvillimit të leksioneve të hapura, duke ofruar eksperiencat më të mira për studentët. Këtë të martë në Fakultetin Ekonomik pranë këtij institucioni arsimor, pedagogu doktor Evarist Beqiri diskutoi me studentët mbi figurën e presidentit amerikan John Kennedy. Në një orë interaktive, studentët në nënpraninë e pedagogut të Luarasit trajtuan disa nga aspektet e leadershipit të kësaj figure të njohur në mbar botën. Rrugës u pa nevojshme që të ndërtoheshin për shembull trupat e paqes, Peace Corps, që një gjë që janë në Shqipëri. Çfarë janë Peace Corps? Janë vullnetarë. Pedagogu i Luarasit, Evarist Beqiri, tregon se tema e trajtuar është tejet interesante, e ndërgjegjëson studentët mbi disa vlera që do të shërbejnë për të ndërtuar institucionet demokratike. Ai shton se modelet të tilla ndihmojnë në formimin e profesionistëve të suksesshëm në të ardhmen. Sot ne zhvilluam një leksion të hapur lidhur me figurën e presidentit amerikan John Fitzgerald Kennedy. Trajtuam disa aspekte të leadershipit të tij, të trashëgimisë që ai ka lënë duke sjell personazhe të këtij kalibri. I sjell afër auditorit, afër studentëve, mendoj se japin një kontribut sado modest për t'i ndërgjegjësuar për disa vlera, jep edhe disa mesazhe me shumë vlerë sa i takon gjërave që ne duhet të kemi parasysh në jetën e përditshme, në sektorin ku ne punojmë, në mënyrën për të qenë sa më të suksesshëm që të jetë e mundur. Dekani i Fakultetit Ekonomik në Luarasi, Mateo Spaho, thekson se universiteti ofron edhe njëherë praktikat më të mira. Ai shton se synimi kryesor i Luarasit është të ndërtojë një karrierë drejtuese për studentët e tij, duke i afruar sa më pranë tregut të punës. Universiteti është një dritare e hapur mbi çfarë ndodh në botë. Pra për 3 orëve normale të leksionit kemi edhe leksione të hapura me të ftuar nderi, e ato që janë praktikat më të mira, ato që janë ngjarjet më të rëndësishme, ju shpjegojnë studentëve, sqarohet se çfarë ka ndodhur dhe si pasojë studentët kanë mundësi që të marrin këtë eksperiencë. Objektivi i Universitetit Luarasi është që të ndërtoj karrierë për studentët e tyre, që të jetë një karrierë drejtuese, pra një karrierë në menaxhim, një karrierë në drejtimin e institucioneve, qofshin këto private, qofshin këto publike. Përgjatë vitit akademik, Universiteti Luarasi do të vijojë me leksionet e hapura nga ekspertët më të mirë në treg. Ofrimi i praktikave të tilla bashkëkohore synon formimin e liderave të së ardhmes. Gjatë dëgjesës në Komisionin e Medias për vitin e ri akademik, Ministri e Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola prezantoi raportin për implementimin e ligjit në arsimin e lartë.
Nikola theksoi se ky vit akademik ka nisur pas një ankesë për pranimet në universitete. Nikola u ndal edhe tek tarifat në universitete, duke theksuar se vitet e fundit nuk ka pasur rritje. Në vitin e tretë të implementimit të skemës së re në arsimin e lartë, nuk ka pasur asnjë ankesë nga nxënësit për pranimet në universitete. Kështu është shprehur Ministri i Arsimit Lindita Nikola, gjatë dëgjesës në Komisionin e Medias për vitin e ri akademik 2018-2019. Nikola theksoi se në fokus mbetet mënyra e përzgjedhjes, e cila ka qenë merit preferencë. Kjo skemë funksionon perfekt, duke mos patur asnjë problematik apo asnjë vërejtje dhe kritik që vjen si nga studentët, po ashtu edhe nga prindrit apo nga institucionet tona të arsimit lart. Është viti i tretë, ai që hedh poshtë të gjitha paragjykimet dhe kritikat që u servirën me shumicë në vitin e parë të implementimit, por vënë në të njëjtat kushtet të meritës, të transparencës dhe në të njëjtat mënyrë përzgjedhjeje, duke respektuar maksimalisht njëjta standarde për gjithë ata studentë që zgjedhin me dëshirën e tyre të lirë të vijojnë studimet e larta në një institucion caktuar apo një tjetër. 80% e studentëve kanë zgjedhur universitetet publike për të vijuar e të regjistruarve janë universitetet publike dhe vetëm 20% në universitetet private. Nikola u ndal tek masat e marra për këtë vit të ri akademik, duke theksuar se i është dhënë prioritet reformës në mësuesi dhe përcaktimi i mesatarës 7 për këtë deg. Ndërkohë, ministrja theksoi se ligji i ri i arsimit të lartë nuk sjell rritje tarifash. Prioriteti i këtij viti akademik ka qenë mësuesia. Ne shpallëm notë mesatare mbi 7 në programet e mësuesisë. Dhe lejoni t'ju them që në programet e mësuesisë jo vetëm që nuk ndodhi ajo që në fakt shumë dilema dhe një listë rrethuar mendonin që do të mbeteshin poshtë programet e mësuesisë. Ajo që është shumë e rëndësishme për t'u thënë është fakti që sot ne kemi në mësuesi 3672 studentë. Kjo pasi Ministria e Arsimit ka caktuar një kufi maksimal, që tarifa e cila vendoset nga vetë universitetet të mos të i kalohet. Spitali Amerikan i jep garancin maksimale gjithkujt që dëshiron një hund të bukur. Mjeku italian Andrea Palmieri ka kryer një ndërhyrje të komplikuar tek një pacient ku përveç rinoplastikës është ndërhyrë dhe korrigjimi funksional në hund. Kirurgu italian me eksperiencë 25 vjeçare, doktor Andrea Palmieri, pjesë e stafit të mjekëve të specializuar në Spitalin Amerikan, është një ndër figurat më të njohura të mjekësisë orolon në Shqipëri dhe jo vetëm. Me një eksperiencë të gjatë të ndarë mes Italisë dhe Shqipërisë, doktor Palmieri diagnostikon dhe trajton të gjitha sëmundjet që prekin veshin, hundën, fytyn dhe strukturat e kokës që lidhen me të tek të rriturit dhe fëmijët. Përveç korrigjimit funksional, kirurgu italian është ekspert edhe për përmirësimin estetik të hundës. Ai ka kryer më shumë se 1000 ndërhyrje në fushën e rinoplastikës dhe atë të endoskopisë nazonë sinuzale. Doktor Palmieri ka realizuar me teknikat më të avancuara një ndërhyrje komplekse tek hunda e një pacienti në Spitalin Amerikan. Facciamo subito una rinoplastica. Sot do të realizojmë një ndërhyrje rinoplastike, septoplastike dhe një endoskopi të hundës. Rinoplastika është një ndërhyrje në fytyrë që ndër vite ka patur përmirësime të mëdha sa i takon teknikës, që do të thotë se kryen më lehtë në krahasim me vitet e kaluara. Nëse pas ndërhyrjes në hund vendosim tampon, ato duhet të mbahen vetëm një ditë, por në të shumtën e rasteve nuk i përdorim fare. Sfida e ekipit të mjekëve në Spitalin Amerikan është ju mundësoj pacientëve rikuperim pa dhimbje pas ndërhyrjes. Scala del dolore ormai per questi interventi nasali. Shkalla e dhimbjes nga 0 në 10 pas ndërhyrjes në hund është vetëm 2. Nuk janë të dhimbshme këto lloj operacionesh. Arrim rezultate shumë të mira pasi përmes endoskopisë ne arrim të shikojmë gjithçka që bëjmë. Rezultatet janë menjëherë të dukshme. Rinoplastika është një ndërhyrje shumë delikate sepse po flasim për hundën që mbi të gjitha është një organ ndjeshmërie. E dyta shërben për frymarrjen dhe e treta është ajo që bie në sy menjëherë tek njerëzit. Për mua kjo që bëj është më shumë se një profesion, është një pasion. Argëtohem shumë teksa rimodeloj hundën. Të gjithë ju që keni shqetësime të frymarrjes, probleme të fytit apo veshit, mos e humni mundësinë për të konsultuar me mjekun italian Palmieri pranë Spitalit Amerikan.
Prej disa ditësh banorët e zonës së Astirit në Tiranë vijojnë protestën e tyre duke kundërshtuar prishjen e bizneseve dhe banesave si pasojë e projektit të Unazës së Madhe. Protestës si është bashkuar edhe deputetja e Partisë Demokratike Rudina Hajdari, e cila i ka bërë thirrje qeverisë për të bërë transparencë mbi këtë projekt. Unë kam ardhur të mbështes banorët e zonës, sepse këtu çfarë bëhet këtu, banorët nuk kanë absolutisht asnjë lloj informacioni, ata nuk janë kundra këtij projekti, ata duan thjesht sqarim, të vinë ata që kanë për të bërë këtë lloj projekti dhe të konsultojnë me banorët dhe t'i thonë pse po ndodh ky projekt pas sqarimin e tyre, sepse këtu çfarë po bëhet, me sa kuptoj unë pata një mbledhje me disa banorë dhe më sqaruan që këtu po bëhet një ndërhyrje selektive, disa banesa do prishen, disa banesa të tjera nuk do prishen. A është i nevojshëm ky projekt që të zgjerohet në këtë lloj mënyre dhe të bëhet ky ndërhyrje selektive të disa banorë? Kjo çfarë po ndodh absolutisht nuk është e drejtë. Edhe një herë ftoj edhe deputetën e Partisë Socialiste të vi këtu në zonë, sepse duhet i mbështes banorët e saj. Ne bëjmë kërkesë tani, kush nuk po na nigjon për qeverisë, ne bëjmë kërkesë që deputetët e zonës këtu bashkë me qeverin, ta marrin seriozisht këtë punë, vinë tullin me këtë popull, sepse ne nuk kemi krahë të fuqishëm si që kanë ato me lidhje me ato, pra ne nuk na përfillin, ne nuk kemi asnjë lloj problemi me projektin, ne problemin e kemi me shpronësimin, duam të kompensohemi, të marrim leket. Të marrim familjarët ne, me gjithë kalamat, e të flim këtu, të bëjmë sa barake, të bëjmë shtëpi këtu, mes rrugës. Si mund jetoj një familje me një bonus që mund t'japin ata deri në 100.000 lekë? Këtë paguajmë ujë, drita, apo të paguajmë qiran? Neve kërkojmë deputetën e zonës të vi këtu të paraqitet këtu te neve, të na japi një shpjegim. Nëse Prishtina dhe Beogradi arrin marrëveshje, ne mbështesim, deklaroi kancelari austriak Sebastian Kurz sot në Prishtinë. Kancelari nuk përjashtoi as opsionin e ndryshimit të kufive nëse palët bien dakord, duke nënvizuar se nuk do të ketë stabilitet në rajon dhe as perspektive evropiane pa një marrëveshje paqeje mes Kosovës dhe Serbisë. Kancelari austriak Sebastian Kurz deklaroi këtë të martë në Prishtinë se Vjena e mbështet cilëndo marrëveshje të paqes që arrihet në dialogun ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, duke mos përjashtuar as opsionet për ndryshimin e kufive. Kurz i bëri këtë komente gjatë një konference të përbashkët me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Vetëm një marrëveshje paqe mes dy vendeve do të mund t'i hapte rrugë antarësimit të tyre në Bashkimin Evropian, tha Kurz. Qeveria e Austrisë pajtohet me cilën do marrëveshje e cila arrihet ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Pra ne jemi të bindur se nëse ja dalin të kenë marrëveshje, askush nuk do të jetë kundër saj. Edhe nëse ajo është korrigjimi i kufive dhe shkëmbimi i territoreve, ajo do të mbështetet nga ne. Kancelari austriak, vendi i të cilit mban aktualisht presidencën e BE-s, theksoi se nuk do të ketë stabilitet në rajon dhe as perspektive europiane pa një marrëveshje paqe mes Kosovës dhe Serbisë. 6 persona janë arrestuar në Francë në ndyshimet se po planifikonin të kryenin sulm ndaj presidentit francez Emmanuel Macron. Të dyshuarit 5 prej të cilëve burra dhe një grua u kapën në vende të ndryshme të Francës, përkatësisht në Verilindje dhe Juglindje. Dyshohet që personat në fjalë kanë lidhje me terrorizmin, njoftojnë mediat e huaja. Gjithashtu 6 të arrestuarit janë pjesë e së djathtës ekstreme në Francë dhe kanë qenë në vëzhgim nga Agjencia për Siguritë Brendshme. Një ngjarje e tillë vjen ndërkohë që Macron po realizon një tur në veri të Francës teksa po afron 100 vjetori i përfundimit të luftës së parë botërore. Në meshën e kremtuar në katedralen Shën Shtjefni, Shkodra përkujton 38 martirët e kishës në 2 vjetorin e lumturimit. Gjatë meshës, arqipeshkvi Angelo Masafra tha se nuk duhet të harrojmë çfarë ka ndodhur dhe kjo jo për të hakmar, por për të mos harruar persekucionin dhe vrasjet makabre. 2 vjetori lumturimit të 38 martirëve të kishës katolike është kujtuar mbrëmjen e kaluar me meshën e shenjtë në katedralen Shën Shtjefni në Shkodër. Kjo meshë u kremtua nga arqipeshkvi Angelo Masafra.
Gjatë predikimit, Monsinjor Masafra tha se edhe në Shqipëri ka një paganizëm të ri të padukshëm dhe ata janë idhujt e pushtetit dhe të pasurisë, që po zën vendin e Krishtit tek ndërgjegjet e dobta. Sot ekziston një paganizëm i ri, ndoshta nuk vëmë i re, që është duke u realizuar edhe në Shqipëri. Idhujt e pushtetit, të pasurisë, të kënaqësisë zënë në vendin e hyjut dhe ndërgjegjjet më të dobëta, që janë sidomos ato më të rinjëve, që pesojnë temin më të rëndë se druan të mos jenë inferiore ndaj bashkëmoshatarëve të tjerë të vendeve të tjera. Duke folur për martirët e kishës që u lumturuan 2 vite më parë, Arshipeshri Masafra tha se nuk duhet të harrojmë çfarë ka ndodhur, dhe kjo jo me idenë për të hakmarr, por për të mos harruar persekucioni dhe vrasit makabre. Duke kujtuar martirët tanë o këto ngjarjet, nuk duhet të harrojmë gjithë të tjerët, të mos mbeten në arres, e që të jenë te Zoti, pavarësisht të përsërisë nga feja. Atëherë lutim i Zotin që të mos harrojmë këto gjëra, të dimë, jo për të pasur inate o urrëtie o për të hakmerrur, jo, duke pasur edhe shpirtëri që kanë pasur edhe martirët tanë. 38 martirët u lumturuan nga Vatikani 2 vite më parë pas një procesi që zgjati për disa vite me radhë, duke ardhur deri tek ajo ditë e shënuar për Shkodrën dhe Shqipërinë. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, drejt për drejt, mund të ndiqni News24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Ju falenderojmë për vëmendje, natën e mirë. Mirupafshim.